si ka qenë jeta jote 10 vite në fushë Kosovë, dhe si ka ardhur rrugtimi në Zvicër, dhe pasaj si ka filluar puna jeta në Zvicër, deri te politika? Po, në faktun jem nga fushë Kosova, Gzim Rama, por prarën e kam nga komuna e Medvegjës një fshati Svirës. Dhe në Kosovë lindore, por shumisën që e në gjofin, por prej 2001 jemi në fushë Kosova. Kurse vitet 98-an, atëherë vetëm pa të marrë në Zvicër, si emigrant fakt, po ju se baba është pej vitet 86 në Zvicër. E atëherë ishë momenti fundit ku u dofke shokja dhe luftës Kosovës, këto për me na prodhën neve familjaresht në Zvicër. Dhe në bëdanë kom marrë 10 vjetë i gjysë në Zvicër dhe kom vazhdu shkollimin fillore këto e me tutje. Dhe më thanë gjuën frenge. Po. Se ki ditë në ato? Jo. Vetëm Shqipën? Asë vetëm Shqipë, disa pak dhe edhe në gjuhën serbe, se në komunën me dhejqë ato, në më thonë në kënë në gjuhën serbe që mësojshme për ka pak në shkollë dhe këto sehene. Kujtime nga feminia ki? Po, kujtime po, mjaftushme. Edhe të kujtojt edhe momenti kur keni ardhë në Zvicër? Po, momenti kur kanë kogjë i vështirë, bre mund të them që më pas këtu një qatë kohë, më ranë një mujtë dë, besoj që ma korë në Zvicër së shmi këtu, së kanë shumë vështirë, por mu adaptu dhe me jetu këtë sistemin e Zvicërës dhe që a krejtë ndryshe, krasje me se qysh jemësu atje. Shumë rëndësishmë është kjo me rifteksu dhe një herë, Gzim. Po thu që, kjo arë dhe dyqarë në Zvicër, dhe po të kishtë qenë mundësia mu këtu dhe herë në Kosovë, nuk do kisha ardhë më në Zvicër kur? Jo. Nga vështërësit që i ke hasur në Zvicër kur ke ardhë? Në Zvicër, po. A mund është me na i thonë të vështërësit, cilat kanë qenë? Po, vështërësit mas parë ambjenti për më adaptu. Edhe pse isha shumë i vogël, të shumë krasim me prind, me naunë, për shumë dhe këtu, se anë me muatër që në këmbat, në dojë se unë. Por, mungesa e familjes të ofër me sidomos, ajo ishte problemi maj madhë që i mojshmi na për me gjithë, venin këto për mu integru. Të e kuptuat, bas disa mojsh, disa vite, kena bo prap një farë venin sa do kudo, një pak më nëshë po fillimi, besoj që për qëto emigrant, fanë këtë guza, është besoj njëjtë. Sidomos që ato mujtë e parë. Mujtë e parë, ose dy vite e para. Dy vite e para, dhe për ata besoj që nuk ja vlen, që ato më rana tre mujtë, besoj që qdoj që vjen, që do me jetu në të Kosvicër, diaspor, mu këthyn që atë mundësin direkt, se ka gjatë që nuk rikthehet më prapë. Nga një ishit e dhjeta, dhe më thonë 10 vjeqar, nga 5-at e dhjeta, po. Më thëmë, a ke patur shëshri në shkollë dhe a ke kontakt me ndonjë nga fëmiria jote e asaj kohë në Kosovë? Po, pra, atë kam bet në i shok, apo në i dashamir që fletë akoma sot me të? Kam bet disa shuk, në fakt, jo dhe shumë këmi se sot se kena ndru këtu sahende, po për mes Facebookit, ashtë në fakt, se po bëjmë në shalë pak një farë reklame për këtë farë portalin. Po, i kom disa shukë këtu që jemi endë në kontakt. Dhe shimin do jërën, kur shumë në vendinje këtu, po shimin. Në të mujtë e parë, ose vitët e parë, që ki ardhë në Zvicër, kishe dashtë më këthy apet në Kosovë, që se ki ditë gjuën, ki pasve shtësi mu integru, a kishe besu që ki mu bo prezidenti ku vendit komunal i ati vendit? Asë si ato, jo, kjo është diqka. Dhe shpesherë, dhe në bëj pyjtjeve të vetës, se ku jem sot, se nuk o kanë të hiqë. As ideja, as kërgjëjt, po dhe tëmë spontane, jeta që shosijel dhere me tash. Mërë kryetar. Tani, gjuën, përsa kohë e kimësu para fësisht, a ki pasë vështësi në shkollë, sepse shkollë, po, fillim e normali këtu tash që shko sistemi në Zvicër, se të mos ato e në gjuën krejt paka shumë, dhe është një sistem kohë gjuën bajagi mirë, mund të them, fillim po, ato shumë vetëm më mësu ma shumë frëngjisht, gjuën frëngje këtu sene, se që janë këto lanë që janë kanë ma specifike ato se këna pasë mësu, dokot fizike, këtë pësajnë dhe po, normal, po, për nërë që i kemë posë ma shumë një sistem, mu integru ma shumë dhe me mësu gjuhën frengi, po. Përsa kohë e mësove gjuhën, pasaj edhe si nisi jeta e punës edhe jeta normale, kur u normalizua jeta jote në Zvicër, pasaj? Normalizu, mund të them, mas e kom baru shkullën fillore. Pas e maru shkullën? Mas e kom baru shkullën fillore në 2002-2003, atë e shvetëm ja ka njës paka shumë që mu normalizu. Mënë të hamë dhe mu integru në dëshë. A, ki e tu gjithmonë në Mudo? Jo, herë në parë këna orë me ofër një fshatë, në fakt ato ofër VVS, Pidu, thirët, Pidu Sheva të kemë orë për jetë parë. Kur shtë i, edhe ja? Pidu, ofër VVS, mes Lozanë dhe VVS. A, okej, për sërinë kantonë francesë? Po, kantonë gjithë francesë, baba në fakt ka punu gjithë ato dhe u konë gjithë standartë ato. Të nëjë mas 4 vite kemë dalë në komunën e Mudo në qytetë.
shoku që baba këto me punën e tij këtu te kem shkollën me banese, kërdë kom vazhdu jetën ende në Modon, dhe ku jam. Pra, në background është qyteti ku jeti kryetari i parlamentit, po. Mudo. Keni kalaja, shpjet vjetra për shoti? Po, zinë si fakt qyteti më i vjetër i kantonit Vaud. Qyteti më i vjetër? Po. Me kryetar kuvende e shqiptar, Gzim Roma, kryetari i Mudo në kanton Vaud. Shumë interesanti, duaj dorë të rëkitje për Gzimin.